për 10 vite keni aplikuar në shtete publike, por nuk keni pranuar që të jeni profesore ligjëruese. Pse ka ndodhur kjo? Si ka ndodhur? A keni aplikuar, është e vërtet kjo? Po, është e vërtet. Kum apliku pe kohës kërë kum përfundu studimet, pe qëshorë 2010-ës, ako anë fatë e parë kërë kum apliku. Kum apliku branda vitet njërës e dyherë, varsës sa konkurse kanë dalë. Po për këtë pytje, nuk pa besoj që jam e thiru nënë, më përgjigjë. Unë e kum përgadit civilin, e kum dërgu materialin, kum apliku. Unë pjesën ta me kum realizu. Ka që këmë ujtë me bo, ka unë e jam. Të tëtë, një person që i kam bi 5.000 citime, kryesisht në dërgumëtare, nuk arrin me u pranu në universitetet tona publike. Ju keni 5.000 citime? Po. Po, është fakt, të më thonë që sidomos viteve të fundit, këmë pas bukur shumë aktivitete shkencore, në kuadrime shumë grupe punuse shkencore, pjesë marës në për udhërfys, në për guideline të shoqatës kardiologëve të Evropës. Jam në grupë punuset të ekspertve për ndyrna, për hipertension, dhe në grupë punuset grupë shkencore, në grupë të profesionistve. Po esenca është që të pak të nënë që e mendojnë ka kondi jam, që pjesa shkencore dhe për Universitetin e Prishtines nuk ka vlerë. Pjesa shkencore, impact faktori jëtë nuk ka vlerë. Pse ndodhë kjo? Pse, e qka do të vlerësot që të pranohet një ligjërues, një profesor në universitetet tona? Në kushte normale, që është duhet të eksistante me një universitet në dërgomtarës, në universitet tonë, ose në cilën dhe universitet tjetër, është numri i prezentimit shkencore, është impact faktori në ato prezentimit shkencore. Për shumë, në kushte e njëjtë, si me bërë një prezentim nëhër, si me bërë një prezentim në Boston. Nuk është njëjtë, si me pas një punim shkencor që e ka një impact faktor 30 ose 40, se kur një që e ka impact faktor 0.5, që është publikun me një revizit Bosnjës. Po esenca është që kur vendoset kriteret për konkurs, në kriteret seleksionohet, se ata kërkojnë të zonë një punim ose dy punime, edhe nuk është më e rëndësishme a i kiti 100 punime, a i ka dhe kush 2, je i barabartë.